Sot e kena pak ma chill, kam i kallëzu se qysh e kom editu këtë foto në Lightroom. Nëse ti editon Photoshop edhe Lightroomi nuk e kiti instalum, krejt hapat janë të njëjtë, kështu që mundesh me bëllë në Photoshop, edhe unë kom ujtë me bëllë në Photoshop, po veç tash hajt të bajnë Lightroom. Kështu që hiq më su gajlë për cjellu me Photoshop se i njëjti sen është. I kom bo në RAW, në Picture Profile 7 që e ka S-Log 3. Që ka që s'besej që vi më shumë info për foton, edhe na kena me editu për kadale, mundesh me moni qaj me këqyr, po edhe pse kena me editu kadale, mos tani se nuk kena me zgjallë shumë, qaj foto realisht mu mi ka morti kom 15 minuta me editu. Kështu që po shkojna edhe tash. Okej, e hopum Lightroomin, unë kam Adobe Lightroom Classic, janë edhe do versione tjera, po mi thonë drejti nuk është që e përdori edhe qaq. Edhe do me thonë desktop, unë i kam qëtu RAW edhe JPEG, pe morëm qëta RAW edhe e bojmë drag and drop në Lightroom Classic, mos harroni me konë në librari aty për me dalë fotoja. Që të foto nëse dëni me editu ju të njëjtën ku, mu i me lonë description edhe mu më përcjell hapas hapish. E bojna import. Si të bëhet import, dalëm të develop këto, edhe dhe më thonë qëtu kena me editu. Që dhe më thonë ku i kena statistikat, ISO-ja kon 800, 30mm, f1.4 edhe shëterit 1.125. ISO-ja kon 800 për shkak që kur të bash picture profile S-Log 2 ose S-Log 3, mas poshtë që të len me shku është 800, edhe u kompakter, dhe më thonë dikon ora 6:30 nashta, ose 7. Sa një parë që bëjmë një foto është e regulloj white balance, që dhe më thonë ke foto po shihet që është shumë e kalter, edhe unë s'po du me konë që është e kalter, edhe e kopëm këtë white balance selector, edhe dhe më thonë selektojnë ati shka të bordë. Mundesh me selektu majicën, në këtë rast mundesh me selektu pumat, ose na i dritë kere qëtu të e borda, one këtë rast pi selektoj pumat qëtu, se bëhet ma mirë. Gati se gjysa e punës u kry, shkojna tash te exposure edhe e kishëm rrit pak exposure, po jo me tepru shumë, do më dikon 4.6. Kontrast e këshyru ma me dhon pak, mujna me i dhon veç pak, dikon 7.6. Edhe highlightsat i kishëm ull pak, për shkak që te kere pe vreni që po del shumë drit, edhe na dojna me i ull pak, dikon qështo. Do më thonë, esenca është mos me djek foton. Edhe që të keni histogramin ku ju të regon se ku qka jeni të bo. Okej, të shadowsat mujna me i rrit pak, me u po pëmt për mas, pishat, në këtë rast, edhe me këtë porën besoj e krytëm, ta shkojmë të clarity, kam qef me eloni 5 që gjithë. Ta shte vibrance edhe saturation goti se kur nuk e preki, veç vibrance i kisha shtu pak për shemëll që aty në ngjyrat që janë, e gjelbërta, e henta, e kaltra, mu i veç pak me u shtu ngjyrë veç atynve. Dyqysh saturation e prish videon, e ban shumë foton e ban shumë fake, se të bo tutoriale veç për video. Okej, so e leo dikun 30, besoj që është bol. Super, tash me basic e krytëm, edhe shkuna tash punëna me tone and curve. Në këtë rast krej që kësha boj shkon, me lonë qëtu një pik në mes, edhe me i ull pak shadowsat, poshtë, shumë pak me i ull, po me i qit edhe fade të hije, dhe me thonë të shadowsat, qysh e bën ata veç e ngrit qëta pak përpije qështo, edhe i kryen një farë fade që mu më pëlqen fort, edhe për shumë mos me quk shumë, mos me te përru zban, edhe te highlightsat mujna me i ngrit pak, me bo sikur S-curve ose me i ull. Unë në këtë rast i kisha ull veç pak, qështo. Edhe dhe i ta shumë është të më pëlqy, për me po por edhe pas që keni bo, e klikani shkronjën Y edhe e shani dhe më thonë dalimin. Edhe me tone and curve e krytëm, kena mujt me ndryshu edhe ngjyrën e kuqe gjelbërt kalter, po unë në këtë rast nuk pe preki. Te e pora kisha shku te hue, me ren. Qka ban që kjo hue është për shemëll ngjyrën e gjelbërt, mund është me bo të verdh, dhe më thonë e ndryshëm pak për vreni një ngjyrë. Të verdhën mundi me bo pak si mat kuqe, ose ketë si gjelbërt. Orange është drita e ftyrës zakonisht, mund është për shemëll me bo shumë të kuqe, shumë të gjelbërt, si ufo goti, si më goni smooth qështo. Dhe më thonë këtë rast, unë e veç gjelbërtin e kisha bo pak ma si ka vjeshta, dhe më thonë si kur ma ta ma në vjesht që është si ngjyrë e verdh komplet për gjithësi fotoja. Edhe blujat janë ngjyrat e pantolve, dhe më thonë mujna me i bo qfar dush ngjyrën a, po unë e përshkaj dikon pe baj -30 që është si kur e kalter, po si e kalter e qelt. Tash mirë është, shkojna të saturation edhe që e kisha dosht i shkon veç orange, dhe më thonë ngjyrët e ftyrës, me i bo veç pak ma për të kald. Edhe ngjyrën e gjelbërt që tash po du halo me hik, mos me lon bashkështu shumë, do me thonë me bo sikur muted colors. Anglisht i thojnë, si me thonë ngjyrat vrukta, do me thonë nuk ka fort ngjyrë në ta. Okej, edhe do me thonë, e lona dikon -60 gjelbërtat.
Okej, edhe shkojnë atash te luminance e kisha ngrit pak edhe ngjyrën e fytyrës, domethënë orange, e kisha arrit veç pak, kështu. Te HSL nuk kisha prek më shumë, domethënë edhe këta mujna me mshel. Sharpening amount e këta nuk është që i prekit te detail, roll në herë, domethënë në këtë rast mujna me i bo sharpen dritat e kerrit ose përgjithësi kerrin, po në fytyrë dhe në trup s'është që i kisha prek diçka. Edhe te lens correction i kisha bo pak lens correction, se lensi në këtë moment ka pas pak chromatic aberration, që ku po vret për rrethi e kaltërta. Edhe për me hek këta mundi me shku për shembull me bo manual, ju e keni profil, po mundi me bo manual, edhe me e caktu se cilën ngjyrë po don me e hek. Që do të thonë si te klikojsh, veç kjo e selekton vet edhe e hek. Edhe lens corrections mujna me mshil kështu, transforming s'kena nevojë me prek kur gjo, edhe këto tjerat nuk është që i kom prek one heq. Edhe gati e kena kry, shkojmë te krupi edhe mujna me këqyr se qysh po dojna me lon na, dhe më thonë kësa herë dhe mujnë me lon original edhe veç me e prej pak qështo sa po duone, edhe kom poshtë mos me i lon që ka shlarë. Dhe më thonë me prej pak fotën mu konë one pak ma në qender. Edhe e bojmë close këta, edhe ta shkojna me hopin tjetër me moska, dhe më thonë klikënit e qkjo rumologi qdo ku shkruan masking, edhe keni lejlej mundësie për me bo, mund është me bo me brush, me linear, me radial, me qka doni ju. Unë e përbaj mas pori radial gradient, edhe po e bëj veç trupin tem, do më thonë qështo. Mujna me rrit hala o këta, gradientën, qështu diçka, edhe këtu mund është me rrit, do më thonë, exposure të trupit. E vren që veç trupin po të rrit, për shemëll është 0.0, na mujna me ishtu veç pak dritë, qështu, do më thonë 0.32. Do më thonë me moska mund është me bo mask si cilën pjesë trupit edhe flokt edhe qka du shti, edhe mi andryshu me ngjyrë me krejt. Tash mujna me shku plus edhe me bo një linear gradient, edhe me kop qëta linearin me ngrejt qështu për pjetë. Që do me thonë, po du që onën e poshtme, tani edhe onën e epërme kena me bo ma tërë, edhe exposure ja ullëm. Për vrejni që mujna me ngrejt edhe me ja ull, e shani dalimin. Edhe pja ullit ikon, do me thonë minus 65, shkuna prap të plusi edhe e morëm prap një linear gradient edhe e ngrejmë qështu të poshtë, edhe këtu pak e bojna ma tërë. Që për vjen poshtë edhe nalt pak ma tërë, e në mes pak ma dritë. Qështu ashtë edhe ma herët e keri, mujna me bo për shemëll dritat pak ma sharp, edhe mujna me shku me brush për shemëll, edhe me i bo veç dritat qështu për para, ose krejt që të pijes qështu të kerit, ose ti mund është me selektu komplet kerin, po unë e përbaj veç qështu për para, edhe që të pjesën qështu ku po ka highlights pak ma shumë, qështu. Edhe mund është me shku për shembull clarity me ishtu pak ma shumë. 42 clarity, edhe dhe me thonë këta e bojna close, me moska si pas meje e krytëm. Krejt që kisha bo në këtë rast i shkon edhe në ftyrë pak me jek që të dy si pushra e kom sulmu lëkurën. Këta mujna mi bo dhe në Photoshop nëse do me pasru halo shumë sene, po për këtë rast nuk kisha shku heq Photoshop, veç e kisha bo qëto spot removal, edhe me klopat e mdoja mund është me zvëglu edhe me rrit, edhe dhe me thonë e prek qëta që ty edhe të kalzon ku e morë samplin, a është në regull, edhe këtë tjetërën e banë qështo, këtë kalzon se ku e morë, mund është me ndryshu pozitën ku po dënë me morë, edhe je në regull. Do me thonë tjetër sen nuk po shë qka me hek në ftyrë, e bojna close, e largojna fotën. Nëse kështë dosh për shumë me hek komplet krejt gurt këto edhe me bo gjelbrim të anont, mund është me shku në Photoshop, edhe me hek, po mu s'po mdo këtë e nevojshme me hek edhe diçka tjetër. Edhe dhe më thonë e klikoni prap, shkrynjën Y edhe këqyrin se qysh është pora dhe pas. Masi që e kemi editu, në fund mëna me shku me bo export edhe me rujt për shemal dikon në desktop, që qëto është same folder as original photo, dhe më thonë ku është fotoja e rund njëtin folder, që bibjen kom e rujt në desktop edhe kom e shtimi një subfolder ku shkrun edited. Krejt që keni me bo është me bo export, edhe shkoni në desktop fotoja finale. Edhe që kjo video sa i përket editimit në Lightroom, shpresoj që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy bëni like, po që do një bashku channelit për sa më shumë kësi video, bëni subscribe, edhe na mujna më po në video në arshme. Peace out!